Ky s'ka ditë që jam shqiptare një herë. Edhe ku ka nisë ko më shku në Kosovë në qatë javë, ky tani ja ka nisë me më vetë, jo, a je shqiptare, jo, ko e tje, jo, qështu që bën këto. Ty ja të ka pëlqy kur e ke pa për herë të parë apo jo? Apo s'ke pas? Jo. S'ka pëlqy? Jo, nuk është se s'më ka pëlqy, po unë jam shku në qatë palestër, jo më menim me gjitë najkon. Edhe unë e kom pas në një shoqe me vete, aja ma bëj që sa ishëm, që këtë djali. Për këta. Për këto. Shoqja. E, Tash mos e merr më me veti çat shoqe. Ja. Por e pja këndi ky asaj bane. Mos e merr as në kafe, mos e merr as në shtëpi, mos e merr as kur mos gabo. Ja, është shumë e mirë. Edhe po të kallzoj shumë mos na gabo, do ani neve. mirë, mirë, po mos gabo veç po të them. E, tani, unë e nashta, unë e kom vrejt vetë për një mes, se unë atëherë s'kom pas as Instagram, as kur gjë hiq. Po, mami ka pas, edhe isha përmes mamit me lyp këto ka herë. Çu çu. Që kjo se si pëlqejke. Opa! Po në të vonu, tash me hik për kreje, Po. i thesha si vetit, si shoqes, si vllavit tem, sa i keqe, zoni keqe, të munu. Po, mu më kanë pëlqy këto sene. Në fakt. Në fakt. Edhe tani Ti e që... thëshe të kundërtën, po jo, duke menduar ndryshe apo Po, jo? e, tani qëndrimi ja ka nis me më thonë mua, une kom me të gjitë një burr. Edhe e di se u kom me 25 korrik që kjo bisedë. Edhe tani, unë ja bëjsha për një mes, unë e kom dasht me studiu edhe me këqyr punën tem, i thesha edhe 5 vjet nuk du unë e burr. Ky ma bëj ke... Hajt, hajt se këto janë veç fjalë. Po tani unë jam shku në shtëpi edhe se kom menu fort, e tash kallzo ti. Tani, Qysh, e vendos direkt. Jo, ky ma bëj Do ke. më thonë, gjatë bisedës kur ka pas Bleona me qëndrimin, ai non-stop më ka pas se kjo ja ka spjegu, e do më thonë tipin ideal për të. Me kon i gjatë, me kon kështu, me kon kështu. Edhe ai tu fol me të, tu mendu mu, unë tu ushtru në palestër. Do më thonë, kështu. Edhe kjo ka shkuar me vllaun e vet në shtëpi, unë e kreva palestrën dhe me tha, Kushtrim, du me fol diçka me ty, thash fol. Tha qështu qështu një vajzë, thash o Qëndrim, thash, a di sa Jam jam të ta këqyr tipi këta. unë e ty për me bisedu, edhe jemi shku me hongër mas treningut dark, dhe aty e kemi munduar me gjithë spari vllavun e saj, si e ka emnin, në followersat e tij, a Me gjindet kjo, po nuk, Si nuk ka mundësi ti që në s'ke Instagram. pas Instagram? Nuk zi, s'kam pas fort qef në Instagram, kur s'jam A kon si tipi rrjet social Instagram. apo vetëm Jo, Instagram? TikTokin e kom pas, po nuk e kom pas kështu, a dim Në emër për... Jo, e kom pas në emër tem, po jo tash me Si qitë privat. video, si Ah, privat okej, i qysh. okej, I kom pas Masi një 2-3 vogël. video, po jo tash me shoqe i kom pas.